Një moment i jashtëzakonshëm për artin dhe talentin shqiptar është shënuar së fundmi në Itali, ku 13-vjeçaria shqiptaro-kanadeze Isabel Eve ka arritur të ngjitet në një nga skenat më prestigjioze në botë, Arena di Verona, nën prezantimin e një prej figurave më të njohura të ekranit italian, ikonikut Amadeo Sebastiani. Në një event më të rëndësishme artistike, ajo performoi solo, duke emocionuar publikun me performancën e saj. Mbrëmja u prezantua nga një prej figurave më të njohura të televizionit italian, Amadeo Sebastiani, çka i dha edhe më shumë peshë dhe vëmendje këtij aktiviteti të rëndësishëm kulturor. Pjesëmarrja e Isabel Eve në një skenë të tillë, në një moshë kaq të re, konsiderohet një arritje e rrallë dhe një tregues i qartë i potencialit e saj artistik. Isabel Eve ka ndërtuar një rrugëtim artistik që zhvillohet mes Veronës dhe Berlinit. Pas performancave në skena të rëndësishme europiane, Isabel Eve po konsiderohet si një nga talentet më premtuese të brezit të ri.